është absolutisht lagja që nuk është vendor totalisht për shumë vitesh dhe ka një problematik komplekse. Por sot kemi fillu punën drejt për drejt në radhë parë me kanalizimet. Problemi i ujrave, i shirave, i përmbytjeve që ndodh gjithë lagjen është evident, të gjitha kanalet janë bllokuara. Sot ndërmarrja aksioni shërbërbashkët me ndërmarrjen e ujësillcave, me ndërmarrjen e bashkisë dhe me komunitetin, të cilët janë gatshëm të bashkëpunojnë. Dhe sot ka filluar një aksion për pastrimin e gjithë kanaleve të ujrave të bardha dhe njëkohësisht sistemin mimin e disa kanaleve të ujrave të zeza. Është një problem tjetër që kemi këtu me hapësirat publike, është evidente sapo hyn Shkodër, Krahun e Djathtë, e gjithë kjo zonë e cila ka nevojë absolute për një rregullim, prapë me ndërmarrjen e bashkisë dhe me bashkëpunimin e të komunitetit, do ta rregullojmë hapësirën, do ta sistemojmë. Kështu që besoj që po kështu për ndriçimin kemi nevojë për ndërhyrje në disa pike ndryshimit krejtësisht e errët zona. Janë disa ndërhyrje bazike të nevojshme që përfaqësuesi i komunitetit ky drejti dhe ato na e paraqitën, edhe mendoj që është një punë e mirë që të kemi filluar që sot që ta bëjmë. Faleminderit për ju, për bashkisë vote se s'ka falimu për kush deri sot. Çka kena kanë punën krejt deri. Tash inshallah çështë sot filloi puna, kena kënaqësi.